Ku e ka bo shkolli, ku e ka bo leximin dhe lumtimin më të madh? Na e përmendën pak më herët, do thotë ka qenë biblioteka Dhahirie e njohur në Damask. Mirë, po ka pas edhe bibliotekë tjetër, do tre biblioteka kryesore që ai i ka ndjek ose i ka vizituar për të lexuar libra që kanë pas në ato. Po sidomos me këtë Dhahirie. Tregon ai për vetë, thotë shkoja aty kur e çel këtë, domethën këtë bibliotekë njerëzit që kujdeseshin për të. Dhe ulja në tavolin. Edhe zakonisht kërkoja librat që desha ti lexoj. 1, 2, 3 e mosha tavolin me libra. A tavolina thotë që ishte për 4 veta, 2 knena, 2 natona. E thotë unë vazhdimisht duke ardhur i rregullt edhe duke lexuar shumë, edhe duke pas shumë literaturë aty, fillova t'u pengoj në punësve aty. Isha shumë i shpesht edhe shumë i pasionuar pas leximit, ja zisha krejt në tavolin, vetëm me kon 4 veta u deshka unë vetëm mul aty. Edhe ata, kër e panë këtë situatë shtu, u detirun që të më bëjnë mu një zyret veçant ku unë do t'jem i lirë atje me hulum tu. Kjo është njëra për arsyeve pse ata, do thot, i kanë dhonë një zyret e veçant ku ai ka shkue, do më dhonë ka hi kur ka dasht edhe ka dalë kur ka dasht vetë. Arsye dytë është ajo që e përmendë, do më dhonë se në atë ko, ka qenë fakulteti i shkencave islame, ose fakulteti i shëriatit në Damask. Dekani i tij ka qenë doktor Mustafa Sibai, një hoxh i njohur, domethënë dhe dietar i njohur që ka disa libra në përkthim nga ai dhe ka një kontribut të madh domethënë në aktivitetin islam në Siri në atë kohë. Ata fakulteti i shariatit në suazat të Universitetit të Damaskut parashem me bën një enciklopedi të hadithit. Përmendot doktor profesor në atë fakultet edhe dojnë me bën tash një enciklopedi të hadithit. Për gjithë doktorat që kanë aty, s'gjejnë asnjë njeri kujt mund më dorëzu këtë projekt. Edhe kur e kanë që ndërkohë që i ka dalë emri dhe fama Sheikh Albani rahimullahu taala si njeri i cili është pasionuar pas hadithit dhe shkencës së hadithit, edhe vin edhe thrasi Sheikh Albani thotë a jeti i gatshëm ta marrësh përsipër përpilimin e enciklopedisë së hadithit. Thotë Sheikh Albani jam i gatshëm unë që të punoj për këtë projekt çdo ditë nga 4 orë. E orë tjera t'i punoj për projektet e mija që i kam. Mirë po, thot me kush që a ka mundësi ju që të fletni me drejtorinë e bibliotekës Dhahirie që ata të mlon me hi kur duon në bibliotekë edhe dal kur duon. Thot edhe vjen doktor Mustafa Sibai apo thot Muhammed El Mubarak, dy prej figurave të njohura në aktivitetin islamik të shekullit të 19 dhe shekullit 20, shkojnë tek drejtoria e bibliotekës dhe kërkojnë për tyre këtë leje dhe ata ja japin dhe prej kësaj kohe i lirohet puna shumë Sheikh Albanit rahimullahu ta'ala dhe do më thonë e ka qasjen e hapën vazhdimisht në këtë bibliotekë. Dhe kjo ka qenë një projekt interesant dhe që një kohë një mosh shumë të re që do të parashihet se Sheikh Albani rahimullahu ta'ala në këtë kohë nuk ka pas ma shumë se 20-23-4 vjetë. Jo shruf, ofru një projekt shumë i madh, të cilin projekt nuk kanë pas mundësi ta marrin përsipër në atë kohë, domthonë as doktora të shkencës.